capiți să doi trebuie gota de niște și doi lahtaris, e film horror.
Ka mundësi se të japim deri premte. Se dy ditë ishin shumë pak. Mhm. Edhe shkuan mirë. Se kuptoj çfarë soundi ke shkruajt kur ke dashur me na tremb. Zhurm druri. Ua, se frikshme. Po kërdana, kush është? Nuk e di. Si nuk e di, është një ri. Ka kalet. Jo, ka kalet. Janë dy, a kanë qenë ata dy ti? Kush janë ata dy? Janë speakers, sa më ngutë ne. Ata dy e kam qenë këtë dy, sari. O buçka! Albano! Pa e dimi se jeni ju, nuk kemi... Nuk kemi pikët të... E Albano, o debil. Pse pensi kur se trëmbe? Nuk e trëmbe. Ua, ne kujtum se ishin speakers atë në fillim, sa na ke trëmbe. Se trëmbe? Po kur pe ato të dera, ati u dhjeve, fa. Po, për sa, ka ty që ka të dera. Kush janë ato dy, më thamu? Kush janë ato të dy? Kush janë ato, i thash? Unë dhjet, bëj edhe ma bet, po ti... Ti gjithë tërëme, që si është? A disu është paka gajt që këtu të njëshën dhe bëjmë pak muzikë. Së më duket vete së të fakirë. Ti njëshën me. Po së nuk më të gjënë asë njëherë. Besë është ty do të njëjë prapë. Të jetë të kjo kamera këtu. Të ljutë! Vëjtë që njëshit muzikë të njëshën nga unë dzerua. Nga unë dzerua. Një kërkes nga unë dzerua. Vëjtë që njëshit muzikë të Barja. Kanë trajtu si plerë, të sollën pedikyrë për gjithë shpinë të kanë trajtu si plerë. Për gjithë shpinë e sollën, për nuk kanë vënë asë njerë muzikë, s'kanë bërë asë gjithë. U qaj ma linkër kova qënin, ma sollën një drekë, s'desh me zdiq nga vapa. O, zotë falë. Qa ka për qeshur? Falë, se ishte në mënyra. Baby G, this was a nice touch. Wait. Këto, të dera. I know, what was that? Që janë të bërë ta të dira? Kushan ata dymë, thëmë. Të ishë një astishe. Jo, karkalecë, jo që atë e ti? Jo, unë i thashë si mund të ke shkujt a gaj këtë zhurmën, zhurmën druri. Ate? Po, se kjo tha vjen nga speakers. Po, po, ajo është të këshu i gjenë gjithmonë. Mos bë kocë kështu trëmbe. Do visha po... Jo, trëmba pak, pak. Jo, mos gledë për vitë. 3 sekundë. Po, a ishëm aty, besoj që të lejnë se ka artë ke fjetë në drekë. Të kam fëtu njëshë, mu muzikë s'më venë. A dhe ullu pini cigare. Kë di që të lejnë muzikë? S'më vënë, me e ka kërë ti. Ullu pini cigare edhe flikë tu, së është problem që e të po kocë këtë farë, të ashti. Kocë ti këtë farë? Ma kemi 2 muaj me ty. Ke 2 muaj me mua? Këto s'ka këtë flejë, së si janë divanët shupo. Se që në që se kom në mua. Ullu e mund në divanë të ty. Së Livizja po qështu. Okej. Është të e ta në gruja. Pytit që s'ka e kupton. Aga, mund të futet Albano në tullet e kjo divani këtu edhe ne t'jemi t'ullu rrëtha rrëdhu dhe të bëjmë mua bet? Nuk mund të hy. Si tha? Nuk mund të hy. A mund të të Albano të rria t'ju ku ashtë edhe ne të rrim rrëthi? Për një sekund, se na dëgjoj duke shënë t'i këtu. Agat, luta, unë ta vendosësh për muzikë. Për këto dëgjoj, për këto. Le e për muzikë, Glory, hajde flame. Për muzikë këndon Baby G-a. Në atë stilin e sa. Hajde flame, please. Jo, a kam pëse nuk më dëgjoj. Agat, pëse nuk më dëgjoj. Ika natën, ju përqafoj. Natën, natën.